Personat të paidentifikuar kanë mundur të çajnë murin e Bankës Kombëtare Tregtare në Ishblok, duke mundur të marrin nga kasaforta një total për 21 milion lekësh të reja. Sipas burimeve, autorët kanë mundur të marrin 10 milion lekë të reja, 50.000 euro dhe rreth 30.000 dollar. Nga hetimet e kryera nga policia, dyshohet se autorët kanë nisur punën e tyre në lokalin e ndeshëm që prej ditës së premte pasdite, kur bankat e nivelit të dytë mbyllnin zyrtarisht punën në fund të javës. Më pas, personat kanë mundur të çajnë murin në tri pozicione të ndryshme, duke mbërritur deri te kasaforta prej çeliku. Për të mbërritur deri aty, grabicit mendohet se kanë përdorur dalta, çekiç apo dhe mjete prerse dhe salduese me nxehtësi për të hapur kasafortën. Personat më pas kanë mundur të çajnë atë dhe të marrin që aty një shumë që sipas burimeve të policisë dyshohet se është rreth 21 milion lek. Blu të Tiranës kanë sekuestruar pamjet e kamerave të sigurisë për të hedhur më shumë dritë për këtë ngjarje. Dyshimet e policisë janë se personat mund të kenë pasur bashkëpunëtor nga punonjësit e bankës. Ajo që kanë vënë rehetuesit është fakti se muri i bankës është çarë në një pjesë ku ai ka qenë thuajse tërësisht i amortizuar dhe se ishte tërësisht i kalbur, ndërkaq që ekspertët në vendin e ngjarjes përveç skemës janë përpjekur të gjejnë gjurmë të ndryshme që mund të ndihmojnë hetuesit në identifikimin e autorëve të mundshëm. Po ashtu, hetuesit po kërkojnë dhe pamjet e kamerave të sigurisë për dy javët e fundit për të parë lëvizjet e mundshme të personave dyshuar që mund të kenë hyrë në ambientet e lokalit nga ku dhe kanë ndodhur vjedhja me thyrje e bankës. Ndërkaq që hetuesit po verifikojnë nëse autorët kanë pasur ose jo lidhje me punonjës të bankës, për faktin se duke se gjithçka ka qenë e mirë planizuar. Një tjetër problematikë e konstatuar është ajo që ka të bëjë me faktin se nuk ka funksionuar sistemi sigurisë në dhomën e kasafortës ku ndodheshin paratë.